Ju përshëndesim të ndërruar teleshikues, ju urojmë mirëseardhje në emisionin Dyra. Si çdo ditë javës ne takohemi në orën 21 të mbrëmjes për të sjellë tek ju një figurë të shquar të qytetit të Durrësit, një personazh i cili ka jo pak kontribut në jetën zhvillimore të këtij qyteti. Dhe në fakt të gjithë personazhet që ne kemi sjellë në studio i përkasin një fushë të caktuar, si nga arsimi, mjekësia, sporti, kultura dhe jo vetëm, po kështu edhe arkeologjia dhe turizmi. Ndërkohë që mbrëmjen e sotme ne kemi të ftuar në studion ton një mjek të shquar të qytetit të Durrësit, i cili ka dhënë dhe vazhdon të ushtrojë jo pak vitet e jetës së tij në profesionin e mjekut. Kam nderin dhe kënaqësinë që në këtë mbrëmje të bashkëbisedoj me zotin Arjan Prodani. Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se keni ardhur në studion ton. Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se u gjej. Të nderuar teleshikues, zoti Arjan Prodani është mjek obstetër ginekolog pranë Spitalit Rajonal të Durrësit, me të do të zhvillojmë një bisedë për të sjellë një profil pak a shumë të jetës së tij personale dhe profesionale. Për të gjithë teleshikuesit që na ndjekin, kush është Arjan Prodani? Një autoprezantim le të themi tuaj. Unë kam lindur në qytetin e Durrësit në vitin 1956 dhe nuk kam larguar nga Durrësi. Kam filluar shkollën fillore në shkollën e muzikës, kam vazhduar 8 vjeçare në shkollën e muzikës me dëshirën e prindërve që të bësha muzikant, instrumentist, një violinist. Por me kalimin e kohës, kur erdhi puna për të zgjedhur përfundimisht profesionin, baba im, duke qenë mjek, donte që unë të vazhdoja instrumentin, mamaja thoshte mësoje violinën, të si gjej një zanat tjetër, edhe të dujtërisë fitoj kjo ideja e nënës time, që ndodhe më rratë sa nga drejtimet që, ose pozicionet që merë të babajt. Si përëm tim përfundova në Fakultetin Mjekësis, ku studiova mjekësia dhe mbarova fakultetin në vitin 1980. Për nga shkova në specializim për obstetrik ginekologi, edhe pasaj fillova të punoj në Spitalin e Durrësit dhe kam qenë nga viti 84, e gjerë mësot 30 vjetë, me ndoj ndërprerje të letë. Kam qenë nga 2 vjetë, vitin 86-87, kam punuar në Spitalin e Pukës, pa? Gjithmonë si specialist obstetër ginekolog. Vitin 90 kam punuar një vit si shefi seksionit të shëndetësisë në rrethin e Durrësit. Edhe në vitin 2005-2006 kam punuar në Ministrinë e Shëndetësisë si drejtor në drejtorinë spitalore të Ministrisë së Shëndetësisë. Këto eksperienca jashtë Spitalit Durrësit kanë qenë të shkurtra, 1 deri në 2 vjet, por kanë qenë eksperienca bukura, për nga edhe kam mësuar, kam fituar eksperiencë jetë, kam njohur problemet i cik më nga brenda sistemit të shëndetësisë. Njëkohësisht në vitet 90 kam bërë dhe një shkollë në Itali lidhur me përgatitje menaxheriale dhe etike të drejtuesve të shëndetësisë. Këtu në Spitalin e Durrësit kam qenë për një periudhë gjatë edhe shefi i shërbimit të obstetrik ginekologjisë. Aktualisht jam punoj në maternitetin e Durrësit, jam shefi i shërbimit të obstetrikës. Zotë Arjan, juve thatë që në shkollën fillore filluat me instrumentin e bukur të violinës si një dëshirë që vinte nga babai juaj, apo jo, zoti Paskat Prodani, i cili nuk ndodhet më në jetë prej shumë vitesh, ndërkohë që mamaja juaj, si mësuese, si arsimtare, kërkonte që ju të zgjidhni një profesion, pse jo të mjekut, apo jo. Ndërkohë, babai juaj, le t'i referohemi pak figurës së zotit Paskat Prodani, ka qenë një mjek shumë i shquar, besoj se të gjithë qytetarët e Durrësit e njohin, por në këndvështrimin tuaj si fëmia e tij, si e mbani mend? Unë jam krenar që jam i biri Paskat Prodanit, dhe për mua ka qenë njëri shumë kompleks. Jo vetëm si mjek i përgatitur me që ka dhënë shumë për qytetin e Durrësit, po edhe në përgjithësi si njëri. Në të vërtetë edhe ai në fillim të karrierës vet kishte dashur të merrej me art, sepse ishte i prirur shumë për letërsi, për veçanërisht me poezi edhe me përkthime. Por e solli historia që përfundoi pastaj në mjekësi, mbasi nuk i doli e tërë studimit për
për etërsia që kështë kërkuar, i doli për matematikë dhe u detyru pasaj me këmbime të shkoj mjekësi, ku e justifikoj veten plotësisht, domethënë. Paka shumë, e njëta gjë më ndodhi edhe mua, domethënë që unë, më thënë, familja më drejtoj për të marrë me artë dhe në fund pasaj përfundova në mjekësi. Si pasoj e qenjes një familje intelektuale, më thënë, dupa ishte mjek, nëna mësuse, ka përkallu një fëmini të bugur, themi, pasi vëpa ime se shumë i dhënë mas etërsis, mas artit, dhe na edukoj dhe ne me këtë dashurin ndaj letërsis edhe muzikës. A i kishe informim shumë të mirë, njëftë të mirë shumë historinë, geografinë, letërsinë, kishe një ndjenjë patriotike, ose ndjenjë komptare shumë të fortë, duke të vitet 30, kur e i ka jetuar adoleshencën dhe atë rinin e hershme të shkollës, në gjimnazën e Kortës dhe në Normale Elbasanit. Njifte shumë mirë, në më thonë, poezinë, mi mund të citon të vargjët të Ranga Fishta, nga Migeni, Fanoli, Në Infrashi, Cajupi, edhe imi rritur me ato, edhe neve imi rritur me ato librat e këtyre rilindësve, Fanolit, i gjenit në përduar, plus veç ka e kishe dhe një afsi që dinte të tregon të shumë bukur, mund të reciton të ato vargjet, edhe mund të speshen në rezon të tregime, mua dhe vlaj tim, edhe neve ngeri shumë manitur nga bukuria e letërsis, ma i mund të këtë lezosh për shumë të regimin Meksikani, Jack Londonit, ose Mateo Falcone, i Prosperi Mirim Mes, që janë të regimin relativisht gjata dhe shumë gjysmore, treqe e kore, që ti lezosh a fëdhimin dërin fund, ose edhe të regimin tjera të letërsis, edhe në mbushte me një kishe një artë veçant në të lezuarin. Sot, gjatyre ditve kam blerë një disk të dritora gollit, me vjersha të recituara nga vetaj. Edhe është që shumë e bukur, sepse e ndjen poezin më mënyrë, më intime, kur e reciton një tjetër, se sa kur e ledzon. Shtë vërte. Ledzimi do të thellohesh, do të përqëndrohesh më shumë, kurse kur e dëgjon, një pjesë e artit të vjen e gatshme. Edhe i kje ka shkruar, ta përcjell emocionin më ngrohtë. Më drejt për drejt. Baba juaj, Zoti Arjan, në cilin profil të mjekësisë ushtron të profesionin e tij? Për sa vitesh? Baba im ka mbaruar studimet e tij në Prag, të Çekoslovakisë, në vitin 1952, dhe është kthyer në Shqipëri, ku ka filluar të merret me kirurgji në qytetin e Kortës fillimisht, mbas një mjeku të shquar të atyre kohëve, Zoti Polena, dhe vitin 1954 është transferuar në qytetin e Durrësit. Si kirurgi i vetëm, do më thonë, se në atë ko, edhe mjekët ishin të pakët, a këmë tepër, mjekët e specializuar në detimet ndryshme. Edhe, durë se ishe qytet në zhvillim, shumë të madhë atyre viteve, nga një dosë rizibi, nga porti e kuruda, ishin qëndra që ishin shumë punëtor, një kjozit dhe një kjozit kishe dhe shumë trauma, dëmtime, dhe durë se shtoj dita ditës në numërën e banorëve. Kështu që ishë një qytet që pati një ngritje shumë të madhe në papullësi, po dhe në industri e ekonomi, dhe sigurisht që si të më shumë edhe punë në spitalit. Për disa vjetë, për shumë vjetë, ishte kirurgu i vetëm, dërsa pasaj gradualisht nga fundi vite 60, 70, filluan u kompletua dhe stafi, po. Dhe u privon kushtet për një shërbim më të mirë për qytetin e Durrësit. Po, po.
Ti rikthemi pak profesionit tuaj, në fakt janë më shumë se 30 vite kushtuar sferës obstetrisë ginekologjisë, le të themi, si e shikoni ecurinë në zhvillimin e këtij profesioni, kaq vite duke u shtruar. Ka ecur, ka përparuar? Unë them që ka ndryshime rrënjësore me kohën që kam filluar. Para 30 vjetë, vitin 84, ne kemi qenë 4 mjekë që bërë një shërbime rohe 24 orëse dhe baj mënd që më shumë rinë në spital që sa në shpi. Dhe rezultatet në atë kohë kishe dhe probleme socialet shumë të rëndësishme, probleme i abortit, ishe një është një gjë që më në kujtoj me shumë dhimbje. Pasi në ato vite, 2-3 gram në vit vdisin nga komplikacionet e aborteve. Plus që edhe puna e ndjekjes së shtazanis kishte boshllëqje, se mos në zonat e fshatrave, ose urgjensat që vinin, ishe distanca, mungesa transportit, më thëmë, ishe një gjë që funksiononte me vërshirësi. Me vërshirësi, po. Dhe shpeshe në visi rastet të transkuruar, kërkoni më shumë energji, më shumë mjetë, më shumë shpenzime për të zgjidhur, më shumë kohë. Një kohë që sot jemi një situatë krejt tjetër, përvërsirë se gjithmonë mjekësia është një sferë jetës që kërkonë vazhdimisht përmirësim të shërbimit, cilësia shërbimit, cilësia është një gjë që nuk mbaron kur. Edhe mbas 50 vjetë, mbas 100 vjetëve, prapë do ketë probleme për cilësinë. Po në kohën e sotme, dashi, është tjetër gjë, do më thëmë. Më të themë që, se numri lindjeve është po e që ka qenë, pa ka shumë, vërtitemi atyre 2700 dhe një 3000 lindje, kjo ka qenë edhe para atyre viteve, dhe në kohën e sotme. Po në kohën e sotme, dashi, ne kemi një shërbim të organizuar 24 orësh, me brigatë rojë, kemi 2 mjekë ginekologë, një mjekë reanimatore anestezist dhe një mjekë pediatër për të fëmijët e parsalindur. Plusit, të shi, edhe kohët kanë ndryshuar, pajisjet janë shumë të mira dhe kanë avancuar dhe teknologjia plus medikamentet janë më të sofistikuara, japin rezultate më efikase. Njëkohësisht, edhe popullsia nuk është më kulturuar, më ndërgjegjësuar, ka kushte më të mira jetese, ushqehet më mirë se në para 30 vjetësh. Transporti është lehtësuar, le të themi, po. Thon nuk ka urgjenca më që do shumë orë që të vish. Tashi edhe në skajin më të largë të rrethit Durrësit për 300 ekore vjen në një qendër të specializuar. Plus edhe ndjekja e shtazanive ose problemeve ndryshme të shëndetësore. është më e rregullt nga ana e pacientëve. Kultura, sidoqoftë, vjen duke u rritur, interesimi vjen duke u rritur. Kështu që është kjo ka sjellë përmirësimin e cilësisë të shërbimit. Në qoftë se para 30 vjetësh ne kënaqeshim me një mortalitet perinatal, kjo është një nga indekset e punës tonë, mortaliteti perinatal ka qenë ke 18-20 për mijë, domethënë kënaqeshim me këtë rezultat. Et sot jemi ke 7-8 për mijë, domethënë. Njëkohësisht edhe mortaliteti amtar është në zero prej disa vitesh, në një kohë që të gjitha si pasoj komplikacioneve të aborteve. Më para ishte 2-3 gradë në disin që vitë nga këto probleme. Sot është një problem i zgjidhur dhe janë mundësit që mos ndodhin. Po etika ndërkohë në profesion është zhvilluar, si e shikoni këtë aspekt? Ajo është diçka edhe individuale, mendoj. Njeriu vjen duke formuar, duke plotësuar vazhdimisht. Në qikë një pjesë ka familja, një pjesë ka eksperienca, një pjesë ka kontakte që ke me njerëzit. Dhe duke avancuar mosha, ajo arrin dhe plotësohesh. Njeriu krijon disa
disa parime në, në jetë që endet brenda këtij kuadri. Edhe mendoj që vjen një moment që më shumë ke frikë nga ndërgjegja jote sesa nga gjykimi I të tjerëve. Do të thonë njeriu përpiqet që të krijojë sa më pak të të çara në performancën e vet, si njeri, si profesionist, si familjar, në gjithë drejtime. Unë kam pas fat, kam punu me mjek që kanë dhënë goxha, do të thonë shëndetësisë. Doktor Jovan Zoze, doktor Skënder Hyka, Drita Lushi, Ajaz Ajazi, Trifon Laku, më thonë, kanë qenë njerëz që kanë punuar shumë, sepse tiu ishte edhe koha atëherë, pak mjek kanë qenë më pak, problematika ka qenë më akute. Dhe njëkohësisht edhe ndikimi I babait tim ka qenë shumë I rëndësishëm në edhe në plotësimin e etikës, mënyrës e sjelljes me pacientin, mënyrës e sjelljes me profesionin, mënyrës e sjelljes me kolegët. Unë nuk them shumë gjëra më kam mbetur ose them që janë disa parime që principe, unë, principe që respektan. Nuk harroj, për shembull. Puno shumë e fol më pak. Ose mos e gjuko shokun pa u vënë përpara në pozicionin e tij. Pa u vënë përpara në pozicionin e tij. Ose es nga dal, po mos bëj hapa mbrapa. Do të thonë puna është që ti jesh me këmbë në tokë. Po. Ti jesh me këmbë në tokë vazhdimisht. Është e vërtetë. Pak më përpara, dhe thamë që në vogëli, një nga dëshirat pasionit tuaja ka qenë instrumenti violinës. Nuk e dim se sa e kultivoni edhe tani. E keni instrumentin e violinës? I ktheheni herë pas here? Po, e kam. për disa kohë, mu prish violinën, I fjallë se pa shumë dodhën sa me sa fëmijë që kishim. Edhe nuk e harrova, nuk e ushtroja. Pastaj në qenë se I kam marrëdhënit e shoqërisë vjetër të shkollës muzikës, u afrova përsëri me ata dhe mi thash kështu. Edhe ata më ndihmuan që ta presoj violinën. Shok të mi të shkollës muzikës me Filip Thano, Vladimir Caku, Skënder Dedja, edhe mësusja e violinës në Vila Kalaj. Më dimu që ta plëtsoj atë. Edhe më desh pasaj që të urem prapë me partiturët, që do të mësoj përsërit, ca pjesë I dinja që atërë, vjegosisht nga që jam gjendë të I lezoj partiturët. Përpikën mësoj edhe në muzikë të re, pjesë të reja. Ushtrojnë për ditë, jo shumë, që rekore 20 minuta, do të ditë. Pa. Nuk është puna që mësosh pjesë vështira, po ka muzikë, pjesë bukura të muzikës botërore, që janë dhe të leta për të interpretuar. Një nga to është një shembull, është një violinist shumë I njohur, që jep koncerte në gjithë botën, edhe ai ekzekuton kështu muzikë shumë të njohur, që është, që e njeh çdo kush, dhe më thonë si muzikë, Andrej Rje. Pa. Edhe aty në internet ndjen partiturat, janë të thjeshta, janë shumë vështira për t'i luajtur, edhe ndjen kënaqësi estetike goxha të mirë kur I luan këto pjesë. Dhe mund të jetë edhe një mënyrë e mirë shplodhje, le të themi, pas një aktiviteti të përditshëm. Bile, qoftë se mund ta provosh në mëngjes para se të shkosh në punë, edhe ndjesh edhe më I lirshëm edhe në punë, edhe në kontakt me të jep një farë zbutje, një. Po. Optimizëm të tjerë, po. Ndërko, pasionet të tjera për Zotin Arian, përveç violinës, a ka? Po, unë për njësim përqe arti.
më pëlqen arti, më tonë muzika dhe letërsia, më Po. pëlqen të lexoj letërsi artistike. Jam i apasionuar mas Kadaret, Diktura Gollit, po dhe ato shqiptarë, të erësëm, si Lezgush Paradeci, Mitrushku Teli, janë shqiptarë shumë të mirë. Një kozi letërsia e huaj pëlqen shumë Marti, si Victor Hugo, se vjen me etapa, do më thëmë. Po. Vjen me etapa. Po dhe këtë shkrimtar të rinjë të viteve të fundit, Fundit. letërsia italiane, ka shkrimtar të mirë. Edhe pëlqen të lexoj, tash edhe kohë shumë të lexoj shumë nuk kemi, por kolega konsultohem shumë me njerëz që lexojnë më shumë se unë, edhe më rekomandojnë libra, kështu që mbahem, më thonë, përpiqem të lexoj çike dhe si më të mirë se. Ndërkohë, zotë Jerian, a keni ndikuar në formimin studimor, le themi, tek fëmijët tuaj? Po, unë kam dy fëmijë, një vajzë që studion për biologji molekulare, dhe është në Shtetet e Bashkuara, edhe një djalë që është në maturë, me shpresë vitin tjetër shkon në universitet. Ka qenë vetë dëshirë e vajzës dega e biologjisë Po, molekulare, apo e po, keni... po. Ka qenë dëshirë. Unë Dëshirë. përpiqem të mos influencoj Po. ke dëshirat e tyre, ta zgjedhin vetë. Vetë. Mos bëhen kështu pjesë e vendimit të Këtë. prindërve. Kjo është. Po, zotë Jerian, sa ko zë në jetën tuaj, miqësia, frekuentimi miqëve? Miqësia është një gjë domosdoshme për njeriu. Edhe nëse dashuria mund të jetë e njëanshme, miqësia është nuk mund të jetë e tillë, duhet të jetë në dy krahat. Po. Un kam shumë miq që një pjesë e mirë aty janë ti miq të hershëm që në fëmijëni. Edhe një pjesë pastaj janë miq me të cilët Të kemi letë punuar punë, po. dhe vazhdojmë të punojmë. Unë ndjehem mirë me shoqërinë time, pasi kemi kaluar mirë dhe kemi të kujtojmë nga jeta që kemi kaluar bashkë. Durrësi është një qytet i mirë për të jetuar. Unë preventive kam kujtime mira nga Durrësi, pavarësisht se këto urbanistika e këto ndërtimet e tila e kështu i ka dhe. Nuk është se më entuziasmojnë, por nga nga tjetër ka gjërat bukra. Historia, ndërtimet historia e lashtë e qytetit, Po, edhe arkeologjia po ashtu. arkeologia, edhe kur shikon amfiteatrin, këto murin, edhe diska të tërheq nga historia e lashtë. Plus, pozicion, geografia është mrekullueshme, ka një perëndim që Të admirojmë shumë, në fakt. të admirueshëm, pejzazh fantastik. Unë banoj dikua për detit edhe nga dritarja e dhomës ku rrim. E Gjithmonë duket shihoni. perëndimi, edhe është një mrekulli e vërtetë, sikur është perëndimet e Durrësit. Pra, në një farë mënyrë Durrësi për ju përkthehet në dashuri apo jo? Ndoshta është ky edhe ai mosmarrja e ndonjë vendimi për t'ju larguar këtij qyteti, siç kanë bërë shumë në fakt, pse jo edhe në profesionin tuaj? Nuk e shkon në një mendje të largohem për një kohë të gjatë nga Durrës. Gjithmonë më katërhequr me gjithë ato
të mira dhe të këqija të veta. Vilës më ka të rekjë, më mëdër ka qënë një poezie, një poeti Dursak, Akim Bajrami, që Dursin qytet që ja vlen të jetosh. Ai përshkon shumë bukur në mënyrë poetike, edhe ato të këqijat, po ja, thot, ka një valës, ka një pujhiz, ka një hane, një ashtu, që prap se prap të bënë që të rishtu dhe ja vlen të jetosh. Tjetash, po. Në doja pak të prekja aspektin sërish profesional tuajin. E shikoni në rritjen ndërgjegjësimin kryesisht të nënave që sjellin në jetë fëmi? Ndërgjegjësimin në qatë sensin? Në sensin e të pasurit në jetë shëndetshme, edhe gjatë kohës së shtatë zanis, e shikoni të kujdesshme në këtë aspekt? Ja, zakonisht. Mm-hmm. Ka një ngritje, gjëza, më thonë, kanë e sotme, të informacion ka shumë të epër. Po. Nga jebe fasohem, që gratë thonë dhe gjera shumë teknike, dhe më thonë. Sepse të shish, përveç literaturës, revista, libra, që botohen, interneti është një dritare. Informacioni, le temi. Informacioni shumë e rëndësishme për këshu që interesimi është jashtëzakonisht i madhë. Një kosisht edhe kushtet janë gjithë më të mira, në drejtim të ushtyrjes, në drejtim të veshjes, në drejtim të regjimit. Kështu që është një përgatitje gjithë e mirë në periudhën e shtazanis. Po. Dhe kjo krijon premisa për një shërbim akoma më të mirë edhe drejt në momentin e përfundimit të shëtanit, në momentin e lindjes. Mm-hmm. Ne të shi kemi filluar të praktikojmë edhe mësën pjesëmarje në aktin lindjes të bashkëshortit, sepse është një support i mirë, psiko-emocional, ndaj gruas. Mm-hmm. Ka ripun e që disa pranojnë, disa nuk e pranojnë. Po. Mm-hmm. Gradualisht kjo do vi vetë vetiu, do më thonë, që të zhvillohet e temi dhe të pranohet. Që të realizohet. Mm-hmm. Është i kushtet i kemi që edhe të realizojmë këtë, mm-hmm, këtë mënyrë lindjeve. Po, po. Zotë Erjan, unë ju falenderoj për bisedën që zhvilluam në studion tonë, ishte vërtet kënaqësi që sollëm një copës dhe temi të jetës tuaj personale dhe profesionale në emisionin Dyra. Faleminderit dhe juve për ftesën dhe ju uroj suksese në punën tuaj dhe të gjithë televizionit Adria. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, këtu kemi përfunduar emisionin Dyra për mbrëmjen e sotme. Kisha nderin dhe kënaqësinë të bashkëbisedoja me zotin Arjan Prodani, mjek obstetër ginekolog pranë Spitalit Rajonal të Durrësit, ku zhvilluam një bisedë shumë të këndshme, besoj edhe për ju. Ndajemi këtu bashkë për të riparë në një emision tjetër. Minuta kofshim.